Sigurisht, ka raste që individ të caktuar, të cilët kanë lidhje me politikën, kanë influenca, sepse kanë influenca në leadershipin e partisë, e cila fiton zgjedhjet, dhe si e tillë, kjo influencë shtrihet pasaj në kërkesat që bëjnë ato individët ose grupet e presionit që quajnë amerikanët ndaj qeverisë amerikane. Unë mendoj që në Ballkanin e Hapur, edhe në diskursin që e pam nga shumë diskutant këtu, duke përfshirë dhe doktor Berishën, ishte një lëvizje politike që kishte shumë dimensione dhe ishte domosdoshme për Shqipërinë. Së pari ishte domosdoshme sepse deri tani ne kishim parë Shqipërinë, vendin tonë, me një kryeministër që autoritar që ka personalizuar politikën e jashtme dhe sillej sikur ishte pronari një çifligu të madh. Nuk shikonim diskutimin e temave kaq të rëndësishme, si që është Ballkani i Hapur, që do të thotë dominimi i Serbisë në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, edhe nga ana tjetër shikonin në platformën po në Shqipëri kritika ndaj kryeministrave të radhës të Kosovës, gjë që ishte e papranueshme. Së dyti, ky është një mesazh për Perëndimin, për arsye që populli shqiptar ka orientimin e tij Perëndimor, edhe zonja e tha në diskutimin e saj të njëjtën gjë, por nuk mund të bëj koncesione ndaj çështjeve që lidhen me problemet e perspektivës kombëtare të çështjes tonë. Dhe kjo është një e drejta jonë, aq më tepër kur jemi shumë të qartë në linjën tonë pro-perëndimore. Së treti, kjo është ka patur një efekt shumë të madh. Unë para se të vija këtu, shtypi botëror ka folur për këtë gjë. Deri tani edhe siç e thatë edhe ju dhe shty... Zëra e Amerikës përveç se e transmetoi live, ka postuar edhe video nga protesta e ish kryeministrit kundër Ballkanit të Hapur, ndërkohë po ashtu Radio Europa Lirë që në mos diun ka lidhje me Kongresin Amerikan, kishte postuar një lajm ku thoshte mira shqiptar në protestë kundër Ballkanit të Hapur. Po, edhe këto janë disa, po mund të jenë edhe agjenci të tjera të shtypit që kanë lidhje direkte, po këto kanë impakte direkte që janë që kanë lidhje me dy institucione kryesore amerikane, me Departamentin e Shtetit dhe me Kongresin Amerikan. Pa diskutim edhe kanë efektin e tyre sepse në një farë mënyre në vendimarrje ushtojnë presion, do më thënë nuk është ashtu si na u paraqitën, sepse kaluar në pyetjen tuaj, Zoti Peka, është Zoti Rama me lobistët e tij nuk ka intriguar direkt, pavarësisht se djali i Zotit Soros është në gjithë takimet e hapura, po ka krijuar të ashtu quajturin lobiz në përmjet një këshillit atlantik, të cilët vetë opozita sërbe dhe opinioni i publiki ka parashtruar fakte që tregojnë se sa të lidhura janë me parat e qeverisë sërbe, po edhe të qeverisë shqiptare për të realizuar këtë gjë. Këto janë mekanizmat të njojtura, dhe nesër Zoti Rama ka pikrisht, për para se të nëshkruaj kontratë, një takim me këshillin Atlantik, dhe shumë prej tyre i kemi parë në Tiranë, të cilët duan të përdoren nga iniciatorët e kësaj iniciative Vučić Rama, sikur është influenca amerikane. Në fakt nuk është influenca amerikane, ata luftojnë për të bërë presion qeverinë amerikane të pranojë këtë gjë. Në fakt, kjo iniciativë është e papranueshme edhe nga qeveria amerikane, edhe njerëz të tillë si Escobari, të cilët përkrajnë agendat veçanta ose influencohen nga qëndrime ndryshme, kur ka ardhur puna për iniciativën, ka thënë kjo nuk bëhet pa pjesëmarrjen e gjithë vendeve ballkanike. Kurse Europa e Bashkuar, që nga zonja Merkel, van der Leyen, edhe të gjithë tjerët, e kanë quajtur si një iniciativë të jo të shëndetshme, me një fjalë diplomatike që ne nuk e pranojmë dhe qëndroni në procesin e Berlinit. Tani, kjo është shumë e mirë për arsye sepse i zhvlerëson dy lidera, si Vučić edhe Ramën, tregojnë që këta jo ashtu si paraqiten Perëndim, si që kanë krijuar me pare dhe mbëdha të lobizmit, që këta janë faktorët kryesorë të stabilitetit në Balkan. Jo, shtypi sërb, para dy ditve, i për një fakt, që Zoti Rama, që ka për shumë dashurim mikun e dhe vlajnë e ti Vučić, i kishte dërguar një mesaj të një bariu nga veriu i Shqipërisë, i cili me zi priste Ballkanin e Hapur që të vinte dhe të trektonte dhe të shikonte në Beograd. Domethënë,
Kryeministri shqiptar me shumë mendje lehtësi kërkon të krijojë këtë atmosferë që është shumë e pranueshme, diçka organik. Deri sot ka qenë i patrazuar. Askush nga opozita nuk e kjo është pika pra. Zyrtarisht. Kjo është dimensioni tjetër. Kjo është dimension. Pra ju më kote thash, a keni dëgjuar ju në 8 vjet zotin Basha të përmend pengu